Mister Rreze Dielli, për të gjithë ju që sapo jeni ngritur dhe sapo keni zgjedhur të na ndiqni, ju them mirëmëngjes, përshëndetje. Ndërkohë që me ata të cilët u përshëndetën pak më parë, ju ftoj që të vazhdojmë rrugën tonë, le të themi të përditshme, rrugën e çdo mëngjesi këtu në emisionin tonë Rreze Dielli. Fillimisht le të hedhim një vështrim të shpejtë mbi aktivitetet zyrtare të agjendës së ditës së sotme, më pas do të hyjmë në hapësirat tona dhe unë do t'ju zbuloj të ftuarit që do të kemi prezant në këtë ditë. Atëherë, besoj të regjia më ndihmon me grafik, fillojmë aktivitetin e parë në orën 9. Shkolla, shërbimi social dhe policia do të ndërmarrin një nismë për uljen e numrit të krimeve tek fëmijët dhe të rinj, kjo në një aktivitet me pjesëmarrje të rëndësishme si me pjesëmarrjen e zotit Tahiri, ministrin e punëve të brendshme, ambasadorën e delegacionit të BE-s zonjën Vlautin, ministren e arsimit zonjën Lindita Nikola e të tjerë. Vjen me orën 9:30 ku ministrja Mimi Kodheli do zhvilloj një takim me shefin e shtabit të komandës e aleancës për operacionet. Do të vijojmë me orën 10. Në orën 10 kemi konferencën që do të përshëndetet nga shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, General Major Bazo. Ndërkohë vijojmë me orën 10:45, zhvillohet një protest nga studentët kundër kalimit të reformës në arsimin e lartë dhe për arsim publik falas. Dhe aktiviteti fundit në orën 19:30 zhvillohet një pritje për nder të këngëtares Elhaj Dadani dhe pjesëmarrje së saj në Eurovision. Ndërkohë, pasi kemi parë agjendën e ditës së sotme, do të vijojmë me hapësirat tona, të cilat si gjithmonë nisin me parashikimin e fatit, vijojnë me parashikimin e motit pra me tabelën tonë meteorologjike, më pas do të lëmë vend almanakut dhe faqeve kulturore të shtypit të shkruar. Më pas do të jemi në minutazhin e temës së ditës, ku sot do të përqendrohemi pikërisht tek reforma në arsimin e lartë, tek protesta e ditës së sotme, gjithçka do ta diskutojmë me zotin Ilir Kalemaj, i cili ka pasur funksion përsa i përket strukturave arsimore, si ish drejtor i arsimit profesional, do të mundohemi që të zbulojmë shumë detaje dhe të japim përgjigje shumë pikpyetjeve në lidhje me këtë temë. Më pas do të vijojmë me momente të tjera, si konkretisht Good Morning Fitness, momente nga bota e showbizit për të kaluar më pas në kuzhinë tek zonja Tefta, me të cilën edhe sot ne do të gatuajmë besoj receta të këndshme dhe të shijshme për të gjithë ju. Dy hapësirat e fundit të emisionit do të jenë të lidhura me muzikën klasike dhe si për herë do ta përmbyllim me mjekësinë. Atëherë pa humbur kohë fillojmë me parashikimin e fatit. Horoskopi i ditës së sotme. Dashi, do kaloni momente shumë të këndshme sot pranë atij që dashuroni dhe do ndiheni më të plotësuar se kur më parë. Beqarët duhet të dinë si të joshin në mënyrë që ta bëjnë shpejt për vetë personin që do pëlqejnë. Demi, ditë charmante kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje, do ndiheni më së miri dhe nuk do keni çfarë të kërkoni më shumë nga partneri. Beqarët ka rrezik të pëlqejë një person i cili mund t'ju sjellë probleme në jetë. Binjakët, çiftet do kalojnë një ditë normale pa asnjë gjë të jashtëzakonshme. Merrni gjërat qetë, ka shumë mundësi që zemra e beqarëve të ra për një person të huaj sot. Mos nguroni të bëni çfarë thot ajo sepse nuk keni për të zhgënjur asnjë çast. Gaforia, duhet të qëndroni gjithkohës besnik partnerit tuaj sot në mënyrë që të mos keni as problemin më të vogël në jetën tuaj. Beqarët do realizojnë një takim breslënës i cili do t'ju ambush shpirtin me gëzim. Luani, duhet të luftoni fort sot me rutinën e jetës tuaj në çift, sepse vetëm në këtë mënyrë do ndjeni të qetë. Partneri nga ana e tij do bëjë të pamundur, beqarat duhet të bëjnë edhe më tepër durim në mënyrë që kur të vi momenti të fillojë një lidhje të qëndrueshme. Virgjëresha, do keni konkurrencë të fortë sot ju që jeni në një lidhje dhe mund të përballeni edhe me disa probleme në jetën në çift. Beqarat do jenë më kërkues nga sa duhet dhe nuk do i pëlqejnë personat që do i propozojnë. Peshorja, gjithçka mund të ndodhë sot në jetën tuaj në çift, disa mund të kalojnë momente të vështira dhe të mbushura me zënka, e disa të tjerë mund të dashurohen me më shumë pasion me atë që kanë në krah.
akrepi. Për çiftet që kanë shumë kohë bashk, gjithçka do ecë si duhet, sot dhe emocionet do jenë të njëpasnjëshme. Beqarët nga ana tjetër do e gjejnë më në fund shpirtin e tyre binjak dhe do ndjehen më së miri. Shigjetari, ditë e tensionuar do jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do keni ide të ndryshme lidhur me disa çështje me rëndësi dhe do debatoni fort me partnerin. Beqarët do lodhen pak se kërkuari, por më në fund do ta gjejnë princin e tyre të kaltër. Briciapi, ditë e trazuar kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Nuk do të merreni vesh as pak me atë që e keni në krah dhe problemet do jenë të njëpasnjëshme. Beqarëve do t'ju ofrojmë mundësi të shumta për të dalë nëpër takime dhe për të njohur persona të rinj. Ujori, nëse jeni në një lidhje, mos bini në melankoli dhe mos e lini në asnjë moment pas dore partnerin, sepse keni për ta humbur shpejt. Beqarët do jenë me fat në planin e ndjenjave. Mos hezitoni të shprehni dashurinë personit të ëndrave, sepse po u vonua dikush tjetër do t'ju harrojë nga duart. Peshqit, perspektivat janë shumë të mira sot për jetën tuaj në çift. Do filloni pak nga pak të ndërtoni të ardhmen dhe do ndjeni më mirë. Të dy ndjeni shumë për njëri tjetrin. Beqarët duhet të kenë më tepër besim tek vetja në mënyrë që ta bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Tani do të ndalemi tek almanaku i ditës, besoj të tërë jemi kurioz dhe duam të di më tepër për datën së sotme, 6 maj. Maj 2015, Dielli ka lindur në orën 5:33 minuta dhe do të perëndojë në orën 19:43 minuta. Kohë zgjatja ditore do të jetë 14:10:24. Skënderbeu, emri i vërtetit të cilit është Gjergj Kastrioti, lindi më 6 maj të vitit 1405 dhe ndëroi jetë më 17 janar të vitit 1468. Është hero kombëtar i shqiptarëve, figura më e shquar në historinë e shqiptarëve. Ai ishte djali më i vogël i Gjon Kastriotit dhe i princeshës Vojsaba, fëmija i fundit midis 4 djemve dhe 5 vajzave. Emri Gjergj Kastrioti sintetizon një epokë të tërë historike që mori emrin e tij, luftën një shokullore kundër pushtimit osman. Në udhëqen e tij, lufta e shqiptarëve u ngrit në një shkallë më të lartë e më të organizuar dhe shënoi një kthesë vendimtare për zhvillimin politik të Shqipërisë. 6 maj 1856, lind babai i psikoanalizës Sigmund Freud. Freud ishte neurolog austriak dhe tashmë është i njohur si babai i psikoanalizës. U kualifikua si mjek në Universitetin e Vjenës për të kryer më pas kërkime mbi paralizën cerebrale. Në veprat e tij më vonë Freudi ka zhvilluar një shtrirje mjaft të gjerë duke interpretuar dhe duke kritikuar fen dhe kulturën. Gjithashtu analiza e tij e ëndrave dhe dëshirave plotësimeve është një model për analizën klinike të formimit të simptomave të ndryshme. Më 6 maj të vitit 1953 lind politikani britanik Tony Blair. Ai është politikan i njohur, kryetari i Partisë Laboriste në Britani dhe shërbeus i kryeministër në Mbretërinë e Bashkuar nga viti 1997 deri në vitin 2007. Tashmë kryen vepra bamirësie dhe drejton një biznes konsulence. Gjithashtu, ai ishte antar i parlamentit nga viti 1983 deri në vitin 2007. Më 6 maj të vitit 1961 lind aktori amerikan George Clooney. Ai është një ndër figurat më të njohura të kinematografisë botërore, i vlerësuar jo vetëm për shkak të interpretimeve të tij, por edhe për shkak të fizikut të tij. Disa nga prodhimet kinematografike më të njohura janë Air, Medici in Prima Linea, Argo, Up in the Sky, e të tjerë. Ka fituar çmime të ndryshme, duke përmendur këtu edhe Golden Globe. Fjala e urtë: nuk duhet i friksohesh Krismës për plumbit. Kuriozitet, ka lindur një bebe jo si gjithë të tjerat, organet e saj gjenden në një qese të brisht në majtë të stomakut. Neil Marshall, e cila është e vetme që mbijetoj ndër tre njaket e shtatzanis, ka lindur me mëlqis, stomak dhe organet e tjera të trupit jashtë saj. Kjo gjendje e rrallë shëndetësore në të cilën organet ndodhen në një qese lëkure quhet eksom folas.
Qesja lidhet me belin e foshnjës dhe nëse kjo qese mund të ishte çar gjatë lindjes, foshja do të kishte vdekur. Tashmë Neli ka mbushur një vjeç dhe është gati për të nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale për t'i vendosur organet e saj brenda barkut. Nënese, 35 vjeçare Joanne ka publikuar foto me të bijën e lumtur që ajo do të marrë së shpejti ndërhyrjen kirurgjikale të nevojshme për t'i shpëtuar jetën. Rasti I saj është 1 në 5000 fëmijë. Miqtë mirë, kthehemi përsëri së bashku. Jemi zhvendosur në këndin e shtypit dhe do të hedhim një vështrim të shpejtë faqeve kulturore të gazetave të sotme. Fillojmë me të përditshmen e parë, shqiptarja.com. Në faqen 16 në shqiptarja.com na vjen një intervistë vërtet shumë interesante nga kolegu Artur Nura me autorin e këngëve të Lucio Battistit, këngëtarit madh italian Mogol. Njëftuar shumë special në emisionin 8-8 në A Një Report, Mogol, historia ime me këngët e Lucio Battistit. Legenda e muzikës italiane, në Shqipëri erdha për arsye personale, të takoj miken time Mimi Kodhelin, jemi miq prej 30 vjetësh. Shohim dhe në foto, Mogol rreth 80 vjetë në moshën aktuale. Vjojmë në faqen tjetër, po tek shqiptarja.com, Nga bota e spektaklit, në faqen 21, lexojmë Roberta Mone, le të kërcejmë si të zbulosh shprehit e baletit. Koreografia sjell përvojën personale dhe magjinë e vallëzimit për fëmijët përmes librit Let's Dance. Kjo ka qenë gazeta shqiptarja.com, do të kalojmë tani në faqen kulturore të gazetës Shekulli. Në faqen 18, lexojmë Karikaturisti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse vizatova profetin? Artisti me emrin e artit Bosch Faustin fitoi të dielën konkursin për karikaturën më të mirë të profetit. Në këtë ekspozitë ndodhi një sulmi armatosur në të cilin u vran dy persona, shqiptaro-amerikani rrëfen familjen, lidhjen me fen dhe artin. Pas gazetës Shekulli do të ndalemi tani në të përditshmen Panorama. Në faqen 21 lexojmë Probleme pronash e homoseksualiteti në teatrin kombëtar, rikthehet sot drama e autores kosovare Arta Arifi. Mospranimi I titrit dhe përplasja e mentaliteteve të ndryshme në veprën gruaja në dritare. Shohim dy nga protagonistët, Ylka Mujo dhe Dritan Boriqi. Gjithashtu edhe Olta Daku, tre nga aktorët që marrin pjesë në këtë shfaqje skenike. Vjojmë pak më lartë. Me një shkrim tjetër, mbyllet afati për kurator të Onufrit, asnjë shqiptar në garë. Pran galerisë arteve janë paraqitur tri kandidatura artistësh të huaj. Dhe pas të përditshmes Panorama, do të kalojmë në gazetën e fundit për sot, në gazetën e përditshme Shqip, ku në faqen 21 lexojmë Çmimi I Kurajës dhe Udhëtimi I të Vdekurit Voltaire. Bëhet fjala për morinë e botimeve të autorëve të mëdhenj të të gjithë botës ku disa vepra bëjnë histori dhe çmimi I kurajës nga Voltaire është shumë I madh për krijimin e tyre. Atëherë, miqtë të Rreze Dielli, këto kanë qenë faqet e kulturës për sot, ne do të vijojmë të ndjekim edhe një herë bashkë parashikimin e fatit, më pas do të hyjmë në një hapësirë publicitare. Horoskopi I ditës së sotme. Dashi, do kaloni momente shumë të këndshme sot pranë atij që dashuroni dhe do ndiheni më të plotësuar se kur më parë. Beqarët duhet të dinë si të joshin në mënyrë që ta bëjnë shpejt për vetë personin që do pëlqejnë. Demi, ditë charmante kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje, do ndiheni më së miri dhe nuk do keni çfarë të kërkoni më shumë nga partneri. Beqarët ka rrezik të pëlqejë një person I cili mund t'ju sjellë probleme në jetë.
Binjakët, çiftet do kalojnë një ditë normale pa asnjë gjë të jashtëzakonshme. Merrni gjërat qetë, ka shumë mundësi që zemra e beqarëve të ra për një person të huaj sot. Mos nguroni të bëni çfarë thot ajo, sepse nuk keni për të zhgënjur asnjë çast. Gaforia. Duhet i qëndroni gjithkohës besnik partnerit tuaj sot në mënyrë që të mos keni as problemin më të vogël në jetën tuaj. Beqarët realizojnë një takim brez lënës i cili do t'ju ambush shpirtin me gëzim. Luani, duhet të luftoni fort sot me rutinën e jetës tuaj në çift, sepse vetëm në këtë mënyrë do ndjeni të qetë. Partneri nga ana tij do bëjë të pamundur, ëm beqara duhet të bëjnë edhe më tepër durim në mënyrë që kur të vijë momenti të fillojë një lidhje të qëndrueshme. Virgjëresha, do keni konkurrencë të fortë sot ju që jeni në një lidhje dhe mund të përballeni edhe me disa probleme në jetën e çift. Beqarët do jenë më kërkues nga sa duhet dhe nuk do i pëlqejnë personat që do i propozojnë. Peshorja, gjithçka mund të ndodhë sot në jetën tuaj në çift, disa mund të kalojnë momente të vështira dhe të mbushura me zënka, e disa të tjerë mund të dashurohen me më shumë pasion me atë që kanë në krah. Akrepi, për çiftet që kanë shumë kohë bashk, gjithçka do ecë si duhet sot dhe emocionet do jenë të njëpasnjëshme. Beqarët nga ana tjetër do e gjejnë më në fund shpirtin e tyre binjak dhe do ndjehen më së miri. Shigjetari, ditë e tensionuar do jetë kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Do keni ide të ndryshme lidhur me disa çështje me rëndësi dhe do debatoni fort me partnerin. Beqarët do lodhen pak se kërkuari, por më në fund do ta gjejnë princin e tyre të kaltër. Briciapi, ditë e trazuar kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Nuk do të merrni vesh as pak me atë që e keni në krah dhe problemet do jenë të njëpasnjëshme. Beqarëve do t'ju ofrojmë mundësi të shumta për të dalë nëpër takime dhe për të njohur persona të rinj. Ujori, nëse jeni në një lidhje, mos bini në melankoli dhe mos e lini në asnjë moment pas dore partnerin, sepse keni për ta humbur shpejt. Beqarët do jenë me fat në planin e ndjenjave. Mos hezitoni të shprehni dashurinë personit të ëndrave, sepse po u vonua dikush tjetër do t'ju harrombej nga duart. Peshqit, perspektivat janë shumë të mira sot për jetën tuaj në çift. Do filloni pak nga pak të ndërtoni të ardhmen dhe do ndjeni më mirë. Të dy ndjeni shumë për njëri tjetrin. Beqarët duhet të kenë më tepër besim tek vetja në mënyrë që ta bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Në rikthehemi në hapësirën e temës së ditës, miqtë e mi, konkretisht do të flasim për arsimin. Pak ditë më parë, Komisioni i Reformës Arsimore ka hedhur në qarkullim draftin e strategjisë për zhvillimin e reformës në arsim. Në fakt është një reformë e cila ka kohë që provokon debate të shumta mes të interesuarve për të. Madje sot do të ketë edhe një protest të organizuar ENKA-s për kundërshtimin e saj, gjithsesi për të folur për reformën në tërësi, jo vetëm për protestën, por për draftin e ligjit dhe gjithçka rreth kësaj teme. Unë kam të ftuar zotin Ilir Kalemaj, i cili na rikthehet në studion ton për këtë herë me këtë temë që ju në fakt keni qenë i përfshirë direkt apo jo zoti Kalemaj. Mirëmëngjes, mirëse erdhët. Mirëmëngjes. Pedagog, opinionist dhe keni drejtuar të arsimin profesional në zgabojnë në të shkuarën. Po, nuk është se ka lidhje me temën aktuale. Gjithsesi arsimi i lartë. Në çfarë fakt është skandalata konkretisht kundërshtuesit? Gjithë këto palë që ju përmendët. Natyrisht ka këndvështrime dhe të ndryshme mes kundërshtuesve të ligjit. Një pjesë kundërshtojnë një element, caktojnë pjesë një element tjetër, por ka disa pika përbashkuese. Po, konkretisht. Dhe që personalisht i ndaj. Konkretisht, këto pika përbashkuese është fakti që ky ligj nuk ka qenë asnjëherë transparent, sepse ju thatë platforma, në fakt, ne kemi kaluar për te platformës, atyre që ka përgatitur fillimisht komisioni, dhe jemi tani te draft ligji, i cili shumë shpejt pritet të kalojë në parlament, në anë të fuqisë kartonave, pra në qoftë se nuk preke nga ky kundërshtim në masë që po i vet ligjit, dhe pastaj bëhet një realitet i prekshëm për cilin do. Në qoftë se i referohemi ligjit të mëparshëm, ligji i mëparshëm, ligji aktual që ne kemi, është kritikuar ndoshta nga shumë personalitete në të kaluarën për implementimin e tij, po jo për parimet e tij. Pra parimet. Fillimisht, më falni që ndërpres, do doja të ndalesha pak te kërkesat me të cilat protestojnë. Janë të libra, do të thonë opinioni juaj në lidhje me këto. Po pra, sepse kjo që po them nuk do zgjatem, është shumë e rëndësishme. Pra, nëse ligji aktual nuk është kritikuar asnjë për parimet e tij, po është kritikuar për implementimin e tij, ligji i ri që ne do kemi është kritikuar bash për parimet e tij. Për principet e ti.
dhe cilat janë disa nga defektet e këtij. Pikë së pari, pa nisur me parimet e ligjit e tjerë, është fakti që ky ligj është në një farë mënyrë ligj okult. Pse them këtë? E para sepse mungon transparenca. Domethënë ky ligj nuk është bërë i hapur për opinionin publik, për profesionistët e fushës, për grupet e interesit, në mënyrë që ta kritikojnë, të sugjerojnë. Në fakt ministria thotë kemi marrë 600 ca apo 700 ca faqe, komente, por këto komente nuk janë reflektuar në ligj, dhe këtu qëndron problemi kryesor i këtij ligji. Së dyti, ky ligj është ndryshuar 5 herë apo 6, po pak në 5 e di personalisht. Me pra, 5 drafte le të themi janë. 5 drafte të ndryshme dhe njëri draft nuk i ngjan tjetrit. Tani ajo që është dramatike mendoj unë, është i drafti prezantuar nga kryeministri përballë grupeve të interesit pedagogëve të tjerë dhe nga komisioni, është krejtësisht i ndryshëm nga drafti përfundimtar që ka kaluar në parlament. Dhe drafti i fundit ka kaluar 48 orë para, pra janë bërë ndryshime, nuk e di nga cili grup interesi brenda ministrisë apo jashtë, i cili ka ndryshuar draftin parafundit, i cili ishte një draft dhe diku i mirë. Domethënë kishte reflektuar shumë nga ka pasur konsultime dhe çfarë lloj konsultimesh ka pasur për hartimin e draftit, të ridraftit të fundit, gjithmonë për ta keni dini ju. Konsultimet janë bërë, janë dërguar në ministri, ministria ka marrë këto 700 faqe që thotë komente nga pedagogë të ndryshëm, nga fakultete të ndryshme, fakulteti drejtësisë, Universiteti i Tiranës, fakultete, universitete private, universitete publike, universitete të rreta. Dhe një pjesë janë reflektuar, një pjesë jo, janë prezantuar edhe në pranimin e kryeministrit, që janë marrë parasysh kërkesat tua, dhe pastaj në mënyrë të çuditshme, dhe kjo vlem dhe për opinionin publik, është ndryshuar ligji 48 orë para se të kaloi në Ministrinë e Financave, mandej në Komision Parlamentar. Pra, fakti që kush e ka ndryshuar, pse e ka ndryshuar, cilat janë qëllimet e këtij ndryshimi të minutës fundit, na lënë të ndrem pikë pyetje, të cilat duhet të përgjigjen autoritetet e ministrisë përkatëse. Tani për sa i përket parimeve të ligjit, për sa i përket parimeve që janë kritikuar gjerësisht, është që ky ligj edhe kthem centralizimin, pra është një ligj etatist, pra ndryshe nga çfarë u tha në fillim anglosakson apo angloamerikan. Do të ndalemi pak më vonë te pjesa anglosaksone. Po, ky ligj kthehet në centralizues. Pse kthehet ky ligj në centralizues? Dhe ky krijon apo rikrijon, një pjesë rikrijon, një pjesë krijon nga e para, pesë agjenci të reja, të cilat përqendrojnë çdo gjë në duart e ministrisë dhe madje ministria vet, pra personi titullar fiton pushtet dhe diku absolut përsa i përket vendimarjes në instancë të fundit. Duke filluar që nga akreditimi, duke vazhduar të financimi arsimit lartë, duke vazhduar të kërkimi shkencor, pra dhe ajo që është qëshaja, pra që do këtë kompetenca shumë të mëdha, pra AKP-ja e sotme, Agjencia Kombëtare e Provimit, do këtë një që në një agjenci tjetër e që do këtë kompetenca shtes dhe që do e centralizoj vendimarjen edhe për nëse i mbarojnë maturën dhe nëna tjetër do ketë pas maturë sepse është hequr, pra do i kaloj universiteteve për pranim, në anë të konkurseve, pra rikthehen kjo, pra janë ndryshime radikale brenda një kohe shumë të shkurtër. Nuk e dim se sa efektive do jenë dhe nuk e dim se sa do rezultojnë në korektim të situatës ekzistuese sepse në qoftë se ne flasim që kemi pas një situatë problematike, për mjaft apo përkeq, unë ritheksoj këtë fakt për implementimin e ligjit, jo për parimet e ligjit aktual. Kjo që ky ligj bën. Ligji aktual, cilat janë problemet që ka ligji aktual? Mund të themi diçka shkurtimisht për ta në lidhje me të. Po, ligji aktual është etatist, i centralizuar. E dyta përqendron pushtetet në te titullari i ministrisë. Ja, ligjin që është në fuqi. Ligji aktual. Po pra, ligji... Për bërë një diferencim me ato që ju sa po thatë për draftin që pritet miratohet. Ligji aktual, si parime dhe si principe, unë e ndjek shumë fushën e arsimit dhe debatit që a bënë të, nuk para kam parë, do me thonë, sepse pararimet e ligjit aktual janë liberalizimi, konkurenca, e tjere tjere, plasim si parime, pas të mund të kalim dhe në përnen. Dhe nuk është kundështuar te fryma e ti, te parimet e ti, por është kundështuar të implementimi ti, pra që ka pasur devianca rrugë, për shumë disa universitete, tani pa dashur, po vitrinat, apo ka pasur universitete që prodhonin diploma, opinioni publik i dikë. Është një njohur me që është të tila, nuk është gjerë rekë. Dhe ministria ka vepruar në i moment caktuar, duke vendosur kriteret e legjishmërisë, para punë për ministrinë, do me problemi është që, pra, implementimi ka ceduar i ligjit, pra, duhesh lejuar shkollat tila të funksiononin apo jo, mund të diskutojmë universitetet tila të një qatë. Apo ligji i ri, kujt i referohet? Ka modelet në gjashme, ju përmëndët pak më modelin anglosakson, po kështu tha fillimisht, do me thënë, sepse realisht, kryetari komisionit që erdi nga London School of Economy, një shkollë prestigjioze, profesor Arjen Gjonçaj, në fakt, ishte një figurë me bon sens, një eksperiencë, kishte punuar me dekada në Britaninë e Madhe, dhe ishte pritshmëria, pjesat e tretë komisionit ishin vendas, pra profesorët universiteteve
publike dhe private në Shqipëri. Por pavarësisht përbërjes së komisionit, ideja ishte që ky ligj do përfaqësonte një frym anglosaksonët, pak të apo angloamerikane, për që më korekt në termat. Në fakt, variantet fillestare të ligjit kishin këtë frym. Më pas u kalua 180 gradë në pjesën tjetër dhe ligji u bë thellësisht etatist dhe i centralizuar. Keni një opinion në lidhje me këtë model, pra me modelin anglosakson, le të themi, është i përshtatshëm modeli anglosakson për kushtet tona? Tani, unë këtu kam një mendim personal që mendoj që unë jam një, si thua, një fan si modelit të anglo-amerikan, do që ajo anglo-sakson, sepse është një term që nuk do të thotë shumë gjë, sepse vetë vinë nga ajo shkollë, kam kryer studimet vetëm universitare, pas universitare, në modelin anglo-amerikan, dhe mund të ju them për të rëshikusin, një fakt shumë tjesh, 17-20 universitetet më të mirë botës, 7-700 universitetet më të mirë botës, janë anglo-amerikan, me një dominancë të kësuat amerikanëve, tani se sa do funksionon të kjo në Shqipëri, sepse bugjeti avardit është 25 miliard dolar, bugjeti i Shqipëri, PPB-ja e Shqipëris, PPB-ja e Shqipëri, po dhe në përgjishëm bruto, është dikut e 13 miliard, pra i bje që avardit të ketë dy herë sa PPB-ja e Shqipëris, edhe funksionon avard, po jo do më të mund të funksionon në Shqipëri, kjo është debat tjetër pasaj, që ka të bime kërkimi shkencori, integrimin e ti brënda arsimit lartë, duhet jetë integruar brënda universiteteve, apo duhet jetë si që ka që modelin pashim që po kërkoj një pjesë, një grup interesit sa aktuar që të rikëthet akademia, pra të centralizuet për sëri, apo të funksionon me institutet si që funksionon aktualisht. Pra, kjo është debat i hapur dhe ka këndvështrimet në ndryshme. Ka pasur një qëndrim të opozitës në lidhje me ligjinëri për arsimin në dijenin tuaj? Po, në dijenin time di që opozita ka kundërshtuar ashpër ligjin, madje kanë dalë në debate publike, kanë qenë përfaqësues të opozitës përballë përfaqësuesve të majorantës, ministër përkatësisht, dhe ka pas debate në lidhje me këtë çështje dhe gjithashtu opozita po e kundërshton ndjenin time dhe në brenda komisionit përkatës të medias edukimit. Parlament, gjithashtu kam mbështetur dhe grupet e studentëve protestues, po ashtu kam mbështetur dhe grupet e pedagogëve protestues. Cilat janë disa nga arsyet që mendoni se e shtyn qeverinë tonë për një zgjedhje të tillë? Sigurisht ka dhe mungesa në buxhetin, sapo përmendëm disa shifra pak më parë. Po pikërisht, tani ka një mungesa në buxhet mund të ketë, po qeveri janë në fillim kur bëri fushat elektorale, para se të bëj qeveri, para se të vinte në pushtet, premtoj që do kishte 5% të PPB-s, madje ka qenë një premtim i artikuluar shpesh nga ministri aktual i mirë që në kandidatit kryebashkiak, i cili ka thënë që 5%, do ta bëjmë siç e bën bota ato shtet, siç e bën mesatare mendeve të BE-s, apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 5% e PPB-s, e produktit përgjithshëm bruto, do shkoj në funksion të arsimit. Ku jemi sot? Jemi që jo vetëm kjo nuk është shumë larg rrit materializimit, është asa 40% e këtij premtimi, por realisht kemi shkuar mbrapa. Pra nga dikut e 2.6% kemi shkuar te 2.3%, ajo që është më dramatike e kërkimit shkencor i lihet 0.1%. Ndërkohë që gjithë bota ata vende që kanë ecur, për shembull, t'ju marr vetëm një shembull, sot vendet që shkëlqejnë në gjithë parametra, duke filluar nga kërkimi shkencor, derta sistemi arsimo, para universitar, duke vazhduar pastaj me atë që research development dhe zhvillim burime njerëzore, janë veçanërisht vende të tilla si Singapori, Hong Kongu, Tajvani, Korea e Jugut, Tigrat e Azis, që që ndryshe. Ku kanë investuar këto vende? Kanë investuar në arsim. Për herë të parë, për shembull, vjet, Hong Kongu dhe në testet e PISA e tjerë, ka dalë vend pa duke të kaluar dhe Finlandën, që ka qenë për dekadë drejt vendi i parë, duke të përsa i përket testeve e tjera. Apo Singapori, i cili ka pasur një sukses të tjerë zakonshëm, është një nga vendet me PPB per capita më të lartë në botë, në 2-3 vendet e tilla, dhe kanë investuar jashtëzakonisht shumë te burime njerëzore. Pse? Sepse ato nuk kanë asnjë lloj burimi tjetër natyror. Dhe janë investuar në këtë pikë. Absolutisht, nuk kanë asnjë lloj burimi natyror. Nuk kanë as ujë, nuk kanë as naftë, nuk kanë as absolutisht asgjë. Kanë investuar vetëm te njerëzit, te truri, te fëmijët. Në vitet 70 kanë qenë shumë të varfër, për të dhënë vetëm një relevancë, Republika Demokratike e Kongos është vendi më i pasur me burime natyrore në Afrikë. Gjysmë e tij është me gjelbërime të tjera. Ka qenë në kolonizimi belg, që ka qenë kolonizim i ashpër, dhe sot Republika Demokratike e Kongos është në vendet më të varfra në planet. I ka pluar nga 1000 e ca probleme. Në vitet 70 Republika Demokratike e Kongos ka qenë më mirë se Singapori apo nga Hong Kongu. Shikoni ku është Republika Demokratike e Kongos sot, shikoni ku është Singapori dhe Hong Kongu. A mund bëhet sistem? Absolutisht, po mjafton vullneti, dëshira dhe materializimi i premtimeve elektorale. Në qoftë se ti tjetër gjë thuaj në premtim elektoral për të ardhur në pushtet, dhe tjetër gjë bën, pra qeveri sigurisht jetë në fushat, atëherë kemi të bëjmë me fasadë, por jo me produkt, jo me substancë. Konkretisht, asënohet autonomia e universiteteve me ligjin e ri. Mund të thëjë diçka në lidhje me këtë pikë? Absolutisht, jo. Madje prekë, unë sapo e thash në fillim, ky ligj synon centralizimin. Të kundërtën e autonomisë. Autonomia do të thotë më shumë përgjegjshmëri, më shumë përgjegjësi, më shumë kompetenca, më shumë të drejta, natyrisht edhe më shumë llogaridhënie.
për për universitetet dhe fakultetet dhe ajo që është e rëndësishme është që pushteti duhet përqendrohet në departament, që është njësia bazë. Pra ne marrim sot një pedagog të thjesht, dhe një pedagog sot I thjesht me ligjin e ri, ka mbi vete një 16 struktura, se ka mbi vete dhe shefin e departamentit, dhe dekanin, edhe rektorin, dhe administratorin, që është një njësia re ashtua, po ka dhe një 5 agjenci qeveritare, po ka dhe 5 agjenci qeveritare, po ka dhe ministrin, po ka dhe këto, me thëmë, tani ne duhet të qëmë pushtetin sa më pranë studentit dhe pedagogut, apo duhet të qëmë pushtetin sa më largë studentit dhe pedagogut. Po përse I për këtë aspektit akademik, dëpsohet roli I strukturave akademike me ligjin e ri, duke si kur pjesa menageriale, bëjmë të ndarjen tani të re, merë një tjetë rëndësi në këtë rast, pak të nështentuar që pjesa akademike tjetë më vete dhe pjesa menageriale tjetë më vete. Po pra, kjo ha shumë mund të diskutim, sepse... Duke si kur pjesa menageriale merë një pushtet absolut mbi aspektin akademik. E para, universitetet nuk janë korporata, që mund të funksionim në logikë korporatiste. Universitet ishtë universitet edhe në vëndet e në vëndet anglo-amerikane, që është sistemi ma afër korporatist, të quajmë këshu, dhe që unë e përmënda të kënë fillim që konsiderua bugjetin e tyre, konsiderua traditën e tyre, konsiderua fakti që ato përërën një trek si Amerika apo Britanie madhe, dhe me dhe që s'ka lidhje fare me një realitet si Shqipëria, dhe prap nuk funksionojnë si korporata, pra nuk është logika, ka një bordo trastis e tjere tjere, kanë donacione në individu ndryshën, tani unë gjova, ministra kështë bëjë një thirrje publike, një letër publike, bizneseve, që bizneset t'i bashkojnë universitetetve në rolin e donatorit, po dhe në borde e tjere tjere. Tani, a valë kemi ne një biznes, ne kemi 97% të strukturës biznesit, kemi biznes të voglë familjar, me 4-5 punësuar. A kemi ne pastaj një pjekuri kaqë të madhe të shtresës e si përmarse, sa do investoj një institucione jo fitim prurse, sepse arsimi lartë do këthet, pra universitetet edhe private, do këthet në universitetet publiket pavarura, si pas definicionit të rritë të ligjit, një definicion ad hoc, I pa hasu tjetër kundë, në mënyrë që t'i bëj këto të kemë mundësi legale për t'aplikuar për fonde dhe për të marim u vjen puna për fonde dhe kërkim shkencore e tjerë. Kjo është qëfar bën, kjo është shton halkë pas halkë, unë jam shumë skeptik që dhe universitet private që kritiku, është për fonde ka I shumë që do marim parat e publikut e këto, kjo bet është një tendencë për të vëmë për balë publikun kundë privati, për të vëmë universitetet e rrethëve kundë universitet Tiranës, e këshu me radhë. Kryet dikotomi falset, dikotomi që nuk qëndrojnë, ashtu se kundër kryet dikotomi mes atyre që janë brenda, atyre që të vinë jashtë e tjerë. Në fakt të nuk qëndrojnë dhe ligjit se donë në parimet e ti. Nuk favorizohet asë njëri grup, asë grupi tjetër. A, favorizohen klientelat, politike, kjo është tjetër I gjë pastaj. Është tjetër aspekt. A jeni dhe akord me ndalimin e dy punësimit për pedagogut, mund të ndodhë kjo në kushtet tona ku pagat janë të pamjaftueshme? Po pra, kjo është një problem tjetër, do me thënë që është pak arbitrar, do me thënë që si parim që ndronë, sepse dhe kemi parë situata që një pedagog ka që në 10 vende, realisht nuk kepte mësim në asnjë vend, edhe thjesht figuronte, merte ato të hollat, edhe kjo është e pa drejt për ata student, por nga nga tjetër, mënyra se si betë kjo, mënyra se si regullet me ligja, po me akne në ligjore shumë e rëndësishme, sepse si të të popullin, në vënd të vësh sytë, mund të nëzirë zhvetullat. Edhe ti kryonë situata, po vënd të vësh vetullat, nëzirë sytë. Po pra, në vënd të vësh vetullat, nëzirë sytë, shumë korekte. Nuk ka problem, gjithë si logika është kuptohet. Në vazhdim këto 25 vjetë, po të pakten, po themi, dekadën e fundit, pavarësisht se kanë qenë qeveri socialista, demokratike, apo qeveri ere, premtimet ere, ka qenë një piksynim I qeverive shqiptare për të thithur trurin, të pakten në retorik. Ajo që unë vëre me shumë trishtim, me shumë keqardje, është që me draftin e ri të arsimit lartë, jo që truri nuk do këthetë më, po ajë tru që kanë ngelur, I këthyre nga jashtë, do iki nga sytë këmbët, sepse këj ligj vetëm e demotivon Pra ju nuk shikon një asë një pik pozitive të këti ligjit? Nuk shua asë një pik pozitive të drafti I fundit I ligjit, sepse në qofë se Qeveria Berisha e kishte zgjidhur këtë me një aktin ligjor që është në 2011, duke u dhënë de facto atyre që këshin bërë një PhD në universitetet pendimore, si në mos universitetet Amerikana apo Britanike, ku të gjitha ta që e din sistemin e din që për të marrë një doktoratur në këto vënde periuda minimale është 6 dhe në 7 vjetë, minimale, jo mesatare, dhe dikush për të përfitua një vënd pune në perëndimi duhet të bëjde post-doktoratur, e tjere, sepse titulli dhe këto titulli profesori, asocio profesor, nuk janë titulli që ti
në vitet 70 me mendimin estetik të shokut Marx dhe e mbanë të rjetën tënde, por janë tituj të cilët janë funksionin bas parimit publish or perish, pra publiko ose zhduku, pra të kërkon një punë intensive, kërkimore, shkencore, gjatë ditë jetës dhe ai të thotë çfarë ke bërë 5 vitet e fundit, sa ka kontribuar, sa konferenca ndërkombëtare ke qenë, sa publikime ndërkombëtare ke, sa libra monografi ti ke, dhe janë tituj në funksion të pozicionit që ti ke. Tani çfarë thotë ky ligj? Ky ligj në variantin fillestar të tij, fillimit fare, në variantin e fundit që është, bën një ndarje arbitrare, thotë asistent lektor, lektore e tjerë, pra i bie që një që ka mbaruar për ta bërë kuptosh publikun e thjesht. Harvardin 7 vjet doktoraturë, bën dhe 2 vjet tjera shkon 9 vjet. Shkolla më e mirë në botë. Vjen në Shqipëri, do dhe një vit, 2 vjet, a njoj diplomën njerë, se si a njojnë, dhe fillon asistent lektor, në gjashëm, me një që ka mbaruar doktoraturën, tani pa dashur para gjykoj, nuk e din, e ka mbaruar për një vit në Shqipëri, si që bindu njerë që me plagjatura me këto, dhe ka plosat të duash për vojat tila, dhe barazojnë të dy bashkët, të asistent lektore. Kjo tani duhet punoj 3 vjet, minimalisht po gjeti pun, dhe po ishte aq me fatë. Në pozitat barabarta? Jo, fillon si asistent kjo, asistent lektor. Dhe duhet po gjeti punë gjithmonë, dhe duhet të ri 3 vjet, pati lindje drejta të bëhet lektor, dhe pastaj 3-5 vjet minimalisht gjithmonë, ndërkohë mund të ketë fituar Nobelin, sepse mund të jetë shkencëtar, fizikant apo nuk e di, dhe mandej lindje drejta për të aplikuar për profesorët e studiuar. Tani kjo është tallje që bëhet me një kategori njerëzish, të cilët kanë derdhur dije, të cilët kanë punuar, kanë investuar, nuk kanë marrë shkollën as me mik, as me lek, por e kanë marrë nëpërmjet konkurseve rigoroze në shkolla prestigjioze, ndërkombëtare të certifikuara, sepse vetëm në Rrogjë ato që do shkojmë shtigjet pa shkëruara, ne kemi dijen më të mirë në planet, ne do prodhojmë gjithçka, dija sot në botën globale nuk prodhohet, do të thënë ne duhet të jemi të aftë, siç thoshte Pablo Picasso, do të thënë një njerëz i madh thoshte krijues kopjon, kurse një artist i vërtet vjedh. Pra, do të thënë në kuptimin pozitiv të fjalës, ne jo të bësh plagjatur, pra në kuptimin që ti duhet të marrësh idet dhe ti implementosh ato ide sipas terrenit kontekstual shqiptar. Idet nuk lindin vetvetiu dhe nuk lindin nga asgjë apo nga vakumi. Nëse ti pret fondet e kërkimit shkencor, nëse ti të centralizon, nëse ti heq kompetencat, nëse ti atë pedagogun e ndryt duke shkruar kaq shumë superstruktura mbi veten, nëse ti atë student nuk i jep asnjë rol në vendimarrjen e universitetit, nëse ti nuk krijon kushtet bazë për infrastrukturë kërkimore shkencore, librari, e tjera me radhë, atëherë si do arrish ti të prodhosh Kent, si do arrish ti të prodhosh Mark Zuckerbergun, apo Steve Jobsin, apo Bill Gatesin, do me thënë, me këto struktura ekzistuese që ti ke, do me thënë, kështu që, dhe nuk është puna se këto ndodhi në Amerikë, këto ndodhi në Finland, ndodhi në Hong Kong, ndodhi në Korenë e Jugut, pra në Estoni, një vënd me popullëti, më pak se Shqipëria, estonezët ka bërë Skype-in, do me thënë, një grup tjetër estonezët tani po ngrin kompani e cila po rritet me 400% çdo vit, ngjashme me PayPal-in për transferat bankare. Pra është njëra vendet sot më të informatizuar me teknologjinë e informacionit të shtrir gjerësisht në mënyrë kapilare në shoqëri, ndoshta më shumë se në çdo vend tjetër planet, votojnë në mënyrë elektronike kështu me radhë. Si arriti Estonia një vend ish komunist në këto nivele? Pse mos arriti Shqipëria në këto nivele? Sigurisht që ka shumë pikë pyetje dhe edhe ne kuptojmë që nuk mund pretendojmë të zgjidhim gjithçka dhe të japim rrugë të rrugën e duhur, le të themi, ligjit mbi reformën ose draft ligjit për reformën arsimore. Pyetjet janë të shumta sepse janë të lidhura edhe me nivelin e korrupsionit në vend, ka më rreshtje për mënyrën e ndërtimit të reformës në arsim. Ne duhet të informojmë dhe opinionin publik. Gjithsesi unë besoj që ishte pozitive që ne e rihapëm këtë faqe sepse do të vijoj gjatë derisa të marri rrugën përfundimtare. Ishte kënaqësi që u kisha këtu. Falenderoj për mendimet e sinqerta që na shprehët dhe besoj dhe shikuesit kanë mësuar mjaftueshëm për këtë temë. Faleminderit dhe mirëardhje përsëri. Miqtë mia dhe unë ju falenderoj që na ndoqët dhe sot në këtë bisedë me zotin Ilir Kalemaj.